kësaj radhe në fokusin babalarët. Edhe vetë pankartat mbajnë figurën e një babai në rolin që ka përritjen e fëmijëve. Në këtë organizim të quajtur ecja prindrore për gjatë shatërvanit, shoqëria civile postynon që në politikat aktuale, babalarët të gëzojnë pushimin prindëror dhe me pagesë. Ky aktivitet ka për qëllim ndërgjegjësimin e qytetarëve, me qëllim se t'ju paraprinë ndryshime vlizore që do të rregullohen përmes një ligji special. Ndonse ende një ligj i tillë nuk është i zbatueshëm, për diko kjo nuk ishte të lashe që të marrë përgjegjësi në rritjen e fëmijut. Për mua ka qenë kënaqësia më e madhe që e kam lënë një angazhim në Shqipëri dhe jam kthy për mian, për me qenë e me marrë përgjegjësinë atëherë kur duhet. Dërisa shpresa Krasniqi tregon vështërsit që pati në rritjen e fëmijëve, pa ndihmën e madhe të partnerit. Pushimet e Lonis vetëm unë i kom përdorë në familjen tonë, dhe thotë gjatë rritjes e dy fëmijëve, buri ka pas vetëm një kohë shumë të shkurt të pushimit. Ndërkaq, menaxherja këtij projekti nga Demokracia për Zhvillim thekson përpjekjet që janë bërë për ligjin e ri. Sipas standardeve evropiane, babait i takon së paku 2 muaj të patransferueshme si pushim prindëror, cila konsiderohet si shumë e rëndësishme edhe për zhvillimin kognitiv emocional të fëmijës. Kjo e fundi tregoi se 30% e burrave kanë disponim që të kenë pushime të tilla për të rritur fëmijët e tyre nëse paguhen.